Mirdita, ju informojmë mbi situatën e COVID-19 në Shqipëri. Kanë vjuar testimet laboratorike në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për çdo rast të dyshuar dhe kontaktet e tyre. Njëkohësisht po vazhdon në mënyrë intensive dhe hetimi epidemiologjik nga gjithë strukturat epidemiologjike në teren. Në 24 orët e fundit janë kryer 162 testime, prej cilëve janë konfirmuar 15 raste. 10 raste janë në Tiranë, 2 raste janë në Kamës dhe 3 raste janë në Shkodër. Përsa i përket rasteve pozitive në Kamës, janë rastet evidentuara në një ceremoni mortore. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i fton të gjithë qytetarët të evitojmë sa më shumë grumbullimet masive, përkatësisht ceremoni mortore apo ceremoni gëzimi, për të eliminuar sa më shumë transmetimin e virusit. Në spitalin infektiv janë aktualisht të shtruar 24 pacientë, për e cilve 5 janë në terapi intensive. Një rast është i intubuar. Rreth 9% e të prekurve aktiv kërkojnë trajtim spitalor aktualisht, pjesa tjetër ndiqet nga mjeku i familjes. Në vendin ton janë aktiv 269 persona me COVID-19, 69% e të prekurve kryesisht janë në Tiranë. Pjesa tjetër ndodhet në Durrës, Shkodër, Kamës dhe Kruj. Nga fillimi i epidemisë deri në këto momente, janë kryer 17.500 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1.212 raste, ndërsa rreth 75% e të prekurve tashmë janë të shëruar. Në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare janë kryer 2.035 testime serologjike në personelin shëndetësor me 1% pozitiviteti 7%. Të nderuar qytetarë, qëndroni të kujdesshëm, ruani dhe respektoni distancimin fizik, higjienën personale, evitoni përqafimet dhe dhënien e duarve. Ju kujtojmë dy linjat falas të Ministrisë së Shëndetësisë, 127 në urgjencën kombëtare dhe linjën e gjelbër 0800 20 20.